إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Të nderuar shikues, selamu alaikum. Po takohemi edhe këtë të premte për të përcjellur bashk hutben e xumas. Destinacioni ynë i sotëm për të ndjekur hutben e xumas është xhamia e Azizis, në të cilën Hoxha Laudin Abazi do të flasë për vetpëlqimin dhe për kryelartësinë, se si duhet jetë besimtari dhe si duhet ta pastroj besimtari veten e tij nga këto cilësi, do ta ndjekim, do ta kuptojmë përmes hutbes në vazhdim, e pastaj për këtë temë do të flasim edhe me besimtarët që e frekuentojnë këtë xhami. Na ndisni. محمد رسول الله. محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Lavdërimet më të sinqerta i takojnë vetëm Allahut të Madhërisëm. Vetëm atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë e falje kërkojmë. Atë që udhëzon Allahu i plot fuqishëm s'ka askush që mund ta humbë, dhe atë që Allahu i madhruar e devijon s'ka askush që mund ta drejtojë në rrugën e drejtë. Dëshmoj e deklaroj se nuk ka asnjë Zot që meriton të adhurohet me të drejtë përveç Allahut, i cili është një i vetëm, nuk ka ortak. Dhe dëshmoj e deklaroj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte i dërguar i tij i fundit, i cili na përcolli këtë shpallje, Kur'anin famlar. Salavatet dhe selamet qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata besimtar musliman që pasojnë rrugën e tij dhe udhëzohen me udhëzimin e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër besimtar, në karakterin e njeriut, krahas që ka shumë veti tipare, karakteristika të larta, të çmueshme dhe të lavdruara, një ashtu se cili njeri në vetveten e tij bart edhe disa cilësi, disa zakone, disa vese që janë të këqija dhe që janë të ulta. E i shpëtuar dhe i suksesshëm është ai njeri, ai besimtar i cili mundohet me e kontrollu veten e tij dhe me i detektu cilat janë ato dobësi, cilat janë ato vese, cilat janë ato zakone, ato tipare të këqija që i ka, që i bart me veti, me i detektu mas pari këto, pastaj mundohet që me i largu nga vetja e tij dhe me e pastru nefsin e tij, shpirtin e tij, vetveten e tij nga këto vese dhe nga këto cilësi të ulta. Allahu i Madhërisëm në Kur'anin famlar thot kështu, vëllezër të nderuar: "Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha." Që në përkthim, Zoti i Madhërisëm, vëllezër të nderuar, po thotë vërtet i shpëtuar është ai i cili e pastron shpirtin e tij,
e pastron shpirtin e tij. Se e pastron shpirtin e tij, i largon pra këto vese, këto cilësi, këto karakteristika të ulta, e pastron veten e tij nga këto gjëra të këqija, wa qad khaba man dassaha, dhe është i poshtrum, është i nënçmum ai që e përlyn shpirtin e tij me këto vese dhe me këto cilësi të ulta. Kështu Zoti i Madhërisht po na e paralajmëron se ai njeri i cili mundohet me e pastru veten e tij pe këtyre cilësive, me e kalit veten e tij, me i largu këto cilësi, ai është i shpëtumi. Kurse ai i cili e kultivon, po e them kushtimisht, shpirtin e tij me këto vese zakone, ai do thot tek Allahu xhela ala nesër do del i nënçmuar dhe i poshtrum. Vëllezër të nderuar, nga zakonet e këqija, madje nuk gabojmë edhe mi thonë një smundje e keqe që e kanë shumë njerëz dhe e bartin me vete, është edhe smundja e vetpëlqimit, mburrjes, lavdërimit vetes. Allah i Madhërisht në Kur'anin famlar thot kështu në një ajet kuranor: "Wala tamshi fil ardi maraha, innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula." Që në përkthim po thot Allahu xhalla ala njerit po i drejtohet, e posaçërisht besimtarit po thot wala tamshi fil ardi maraha, dhe mos ec, mos jeto, mos ec në tokë me mendjemallsi, me kryelartësi, mjamojt vetes, mos ec kështu. Innaka lan takhriqa al-ardha, me këtë ecje nuk je duke qa tokën, as je duke arrit lartësinë e maleve. Mos jamoj vetes. Bëhu do thot modest dhe i thjesht, po e tërhek vrejtjen Allahu xhalla ala me këtë ajet kuranor. Njeriu me pas këtë ves, këtë zakon në vetveten e tij, atëherë ati i shkakton me manifestu shumë veprime, vëllezër të nderuar, shumë veprime të këqija, morale të ulta dhe gjëra të cilat e bëjnë ai me e paramendu veten e tij. Do thot me pas, thojnë gjuhën e popullit, me pas veten huj. Me thonë une kush jam, qa kum rri une. Edhe e bën do thot me i shiku të tjerët me nënçmim, me i shiku të tjerët me mos përfillje. Do thot me i shiku të tjerët se unë jam dikushi, kurse të tjerët janë kërkushi. Një dietar shumë mire përshkruan thot shembulli i këtij është sikurse shembulli i një njerit i cili ngjitet në kodër lart edhe i këshyr njerëzit poshtë. Qysh i sheh njerëzit? Shumë të vegjël. Shumë të vegjël. I sheh do thot vegjël. Po një ashtu edhe këta të vegjëlit që janë poshtë e shohin ata të vogël, se shohin të madh. Pra nuk guxon besimtari me e pas, me i shiku njerëzit me këtë nënçmim dhe me këtë, pra me e mburr veten tonë, me thonë unë kush jam, qa kom rri, edhe me i shiku të tjerët me sy nënçmimit dhe të shpërfilljes. Vëllezër të nderuar, ky sifat, ky ves e ka bërë edhe shejtani me u largu prej rahmetit Allahut të Madhërisht. Edhe Zoti i Madhërisht me e mallku përjetësisht. Pse? Për arsye se kur Allah i Madhërisht urdhëroi me laqet me i bë sejdë Ademit alayhis salam në shenjë respekti, në shenjë nderimi, ka refuzu shejtani. Pse ka refuzu? Ka thonë ana khairun minhu. Unë jam maj mirë se ky që po më thutim mu i bë sejdë me e nderu, me e respektu. Unë jam maj mirë, unë jam maj mirë se ky. Pse? Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. E ke kriju këtë njeri mu më ke kriju prej zjarrit, pra, kurse njerin e ke kriju prej baltës, prej dheut. Pra, zjarri është maj fuqishëm se dheu, andaj, unë jam maj mirë, pse mi për ullë në këti, pse me respektu këtë kur unë jam maj ngritur. Edhe kjo bëhet sebeb, vëllezër të nderuar, që shejtani me u largu prej rahmetit Allahut të Madhërisht, edhe me mallku Zoti plot fuqishëm, vetëm pse ka dëshmu, do thot me ndjemallsi dhe ka refuzu
me pasu urdhrin e Allahut Madhërisëm. Për arsye se vëllezër të nderuar, njeriu i cili ka mendjemallësi, mburrje, vetpëlqim dhe jaman vetës edhe mendon që ku me ditë kush i është, e bën do thotë që me i shiku gjërat jo në formë të drejtë. Me i gjyku gjërat në formë të gabueshme. Kjo ka qenë sebeb, vëllezër të nderuar, edhe faraoni me mburr karshi Musait a.s. Kur Musa a.s. shkon te faraoni dhe e thirr me e besu Zotin e Madhërisëm, edhe mos mi bë robër popullin e vet, me i nënçmu, me i poshtru, me i fut në thundrat e tij dhe me i robëru, çka ka thënë? Ana rabbukumul a'la. Faraoni ka thënë, ana rabbukumul a'la. Unë jam populli, unë jam Zoti më i madh, unë jam Zoti. Domthon çka ka rri në atë grad, në atë shkallë që jo me konsideru veten se ka pushtet, ka sundim, që i ka bë robër, po ka rri në atë shkallë që edhe vetes mi thon Zot. Allah e na rujt prej këtij vetpëlqimi shkatërrues. Madje kur ka polemizu me popullin e vet, edhe kur ka dash me i bind, mos me dëgju Musa a.s. çka ju ka thonë? Ka thonë, wanada Fir'aunu fi qawmihi qal ya qawmi alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Që në përkthim, po thot, o popull jam, pe thirrtash, po krenohet, kush jam unë, dhe mos e pasoni Musa a.s. po o popull jam, faraoni po ka thirr, Allah i Madhërisëm po tregon ka thirr, e ka thirr popullin e vet dhe ka thonë, o popull jam, Alaysa li mulk, as jam unë sundusi i Egjiptit, as jam unë sundimtari i Egjiptit që po bëj çka po duan, as jam unë, as pesheni që unë jam çaj. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, dhe këto lument, po sa që është lumi Nil, në atë kohë ka qenë i famshëm, njerëzit janë furnizu, po atë këto lument që po i shihni, apo rjedhin në tokën tam, në sundimin tam, në kopshtet e mia, në tallatin tim, as po e shihni që krejt janë dorë tame, si krenohet. Afala tubsirun, as po e shihni që unë jam, do thot, ai i cili sundon. Edhe po krahasohet me Musa a.s. thot, am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakidu yabin. Thot, val, a unë jam maj mirë, apo ky i nënçmumi, ta shure as me emër se përmen Musa a.s. apo ky i nënçmumi, i poshtrumi, i cili s'po din edhe mirë me u shpreh. Është mundu me e ngrit veten e tij duke nënçmu pejgamberin e Zotit Musa a.s. Edhe kështu e rroku edhe dënimi i Allahut Madhërisëm, edhe u bë prej atyre që u fundosën në det dhe u përfundoi pra sundimi i tij si rezultat i këtij mburrje vetpëlqimi, kryelartësie që e ka pa mos me pasu Musa a.s. Vëllezër të nderuar, fjala un jam e ka bë shkak edhe atë pronarin e dy kopshteve në surën El-Kahf që përmenet, një person i ka pas dy kopshte shumë të mira, lumen ka pas në mes, ka pas shumë begati, dhunti. Allahu xhalla wala e përshkruan kur i ka ardha i shoku me bazë ziaret, ka nis mi shit men atij. Edhe me nënçmu atë. Edhe çai ka thonë, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Ka thonë, çka ti je ropital, qysh kem qef na ka herë kur doj me nënçmu, kur kush i sjet, s'ki kur gjë ti. Ka thonë, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Unë jam ma shumë se ti, kam ma shumë se ti pasuni, edhe ma shumë se ti kam rreth. Kam familjare, gjënësie, njoftësie, unë kush jam. Kështu ju ka krenu këti njeri, edhe të regonë Allah xhalla wala në Koranin famlar në vazhdim të kësaj ngjarje, se si Zoti i Madhërisëm brenda natës ja shkatroi lumenjet, ja shkatroi kopshtin dhe e la pa kur gjuhiq të ulun në një palm, do thot të rënuar, edhe i ka qit, do thot, e ka ul kokën dhe i ka ra pishmon për këtë kryelartësi dhe me një mallësi që kishte. Vëllezër të nderuar, që kjo kryelartësia edhe vetja në huj e ka bë edhe Karunin, që ka qenë më i pasuri në Egjipt,
dhe tregohet atë shumë ka pas pasuri që jo pasuninë e tij me bajt, po qelësat e magazinave, depove ku e ka rujt pasurin për me bajt, u duft me karavan, do thot deveve, do thot një numër të madh deveve, mi a bajt veç qelësat. Jo pasunin, po qelësat, qash shumë ka pas pasuri. Edhe kur është krenu, është mbur para masës, para të tjerëve, ka dalë edhe ka thonë qyre, a pëshinë këtë pasuri që e kam, unë e kum fitu me diturin dhe aftësin ta, mos me konë une, kjo si shfitu. Edhe i ka nënçmu të tjerët. Edhe që ka thonë, innama utituhu ala ilmin min indi. Vërtet kjo pasuri ka ardhë me diturin, aftësin, zotësin, kush jam une që i kum fitu këto, edhe kum fitu këtë pasuni. Pra mburje, edhe çka ndodh me këtë vëllezër të nderuar, Allahu xhalla ala mrenda natës edhe këti ja shkatërron pasunin edhe ja pra elshon toka me pasuni, me pallate dhe me krejt çfarë kishte edhe jetë pa kur gjohiq. Përmendet dhe ngjarja e tij në surën Al-Qasas, kemi përmendet edhe apo e kemi marrë një hutbë në lidhje me këtë ngjarje më herët, kush ka qenë prezent dhe kështu brenda natës shafitet këtë pasuria që i ka pas. Vëllezër të nderuar, këto shembuj unë po i përmendi që Allah xhallahu na i ka përmend Kur'anin famlart me e tregu se vërtet vesi i vetpëlqimit, mburrjes, i lavdërimit vetes është do thot një ves që besimtari do të me luftu me veten e tij dhe me largu nga vetja. Për arsye se vëllezër të nderuar, ky ves, ky zakon i keq që është pjesë apo është karakteristik e shumë njerëzve fatkeqësisht që ja mojnë vetës soj e bojnë do thotë që mos me pa kërkun vetëm se veten e tyre. Edhe kur të flasin me mendu që vetëm ata kanë të drejtë. Vetëm ata janë të folë që shduhet. Këta tjerët janë të folë gabimisht. Kur menojnë diçka, vetëm ata e kanë sakt, kurse të tjerët gabojnë. Dhe çdo gjë mendojnë do thotë një jetë sillet rreth tyre. Kështu e bën do thotë situatën kur një njeri e kultivon veten e tij këtë ves të keq. Pra e ushqen nefsin e tij, shpirtin e tij me vetpëlqim. Dhe kjo arrihet do thotë shkallë derisa vjen në një kohë pra që vetëm veten e vet e sheh. Ashtu që shka ndodhë me këta ngjarje që Allah xhallahu na i ka treguar në Kur'anin famlar. Vëllezër të nderuar, besimtari duhet me qenë modest. Besimtari duhet me qenë i thjesht. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur i ka fol Zoti i Madhreshëm e ka mësuar çysh me qenë në raport me të tjerë dhe i ka thonë waqfid jinahaka lil mu'minin. Waqfid janahaka lil mu'minin. Allahu xhallahu ala dhe ndaj besimtarve, o Muhammed, ndaj besimtarve sillu but me ta, sillu me për ulshmëri, jo do thot me mendjemallsi. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, vëllezër të nderuar, e ka pas zanat kur ka bë dua, kur ka është lut, e ka bë edhe këtë lutje. Ka thonë Allahumma ahyini miskina wa amitni miskina wa hshurni fi zumratil masakin. Që në përkthem bëhet o Zoti jam, o Allah, bënu me jetu si miskin, me urin, do thot me jetu si miskin, me vdek si miskin dhe me urin gjallë në mesin e miskinav. Miskin, e përdorën më në Shqip, nuk është këtu për qëllim ashtu që shtat Sheikhul Islam Ibn Taymija në një sqarim të këtij hadithi, thot nuk është për qëllim miskin njeri që s'ka pasuni, është i varfër, nuk është ky për qëllim. Po është për qëllim me qenë njeri modest, me qenë njeri i thjesht. Dhe ma ka këtë kuptim, mos me konë burravec, mos me konë njeri që jamon vetës, po me konë njeri i thjesht. Pe lutë Allahun e Madhërshëm, bënëm prej qytyne, mos më bë pe atyne që mburën dhe jamojnë vetës, bënëm prej këtyne. Dhe thot, bënëm nga ata të cilët janë, dhe thot, miskina, janë të për ullën, janë modest, dhe bënëm bëhet me vdek duke qenë ashtu. Dhe kur të ringjallna, bënëm me u ringjall në mesin e tyre, e mos më ringjall në mesin e kujt, në mesin atyre që ja kanë majt vetës, kanë pas vetë pëlqim dhe kanë qenë të mburur me vetë e tyre, për arsye se vërtet ata i pret në ato momente të ringjalljes poshtrimi dhe nënçmimi. Vëllezër të nderuar, shembuj nga jeta e njerëzve, posaçërisht besimtarëve të ndryshëm, kemi të shumë
që edhe pse kanë pas shumë dhunti, për arsye se njeri shkaku që kalon tek vetpëlqimi është kur ka një përparësi. Mundet me kon pozita, mundet me kon pasuria, mundet me kon evlat, ka fëmijë shumë, unë kam fëmijë, kam 5 fëmijë, kush guxon mua, unë edhe nënçmon apo i bën zullum kojshis, ose pse zguxon me çel gojë se unë jam. Domthon e bën njërin me umbur edhe me evlat. E bën njërin me umbur edhe me pasuni, me pozit. Pse kur njëri për shembull e ka një zyre, e ka sekretarin për aty se len me hi gjithkonin, i sillet do thot kafja, buka, zguxon me të smunët me kontaktu gjithkush i hin vetja në hoj. Bëhet drejtor ose kryetar apo diçka do thot edhe thot çka kum rriune. A nuk e paramendon se ai që ka qenë para ti në atë vend nuk është mu. Nuk është mu. Ai që ja ka lëshu vendin këti nuk është mu. Edhe ky ka me ardhur në një kohë që ka me lëshu vendin dikujt. Edhe s'ka me kanë mu qaj që po menën që është. E andaj në ato momente njeri nuk duhet me mburë dhe me thonë qa ku mriune, a përshë kur shio mune, po me konë modest, me konë i thjesht, me konë i përgjeshëm, me konë nga ata të cilët jenë falenderus ndaj atyre dhuntive që i ka. Dhe për atë njeri vazhdimisht duhet me e kujtu vetën e ti. Jo kur ka për shembull pasuni edhe mundet me i realizu krejt ato nevojat e vetës edhe me u mundu me i shiku të tjerët me nënqmim. S'ka kur gjë, rapitëll është. Sen zvin ky, pse s'ka pasuni? A unë jam shumë i mirë, pse unë kam pasuni? Vlerësime që i bojnë njerëzit në sy të tyre, domthonjë që pjesë apo hiset madhe në të ka do thotë që kjo vetpëlqimi dhe mburrja vetvetes edhe matja njerëzve me anë do thotë të këtyre gjanave që faktikisht janë dorë sot nesër mundet mos me kanë. Vëllezër të nderuar, shembullin më të mirë e kemi kun Omerin radiallahu ta'ala anhu, kush ka qenë shoku një nga shokët më të ngushtë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ka qenë njëri që ka pas gjithashtu edhe pozit, ka qenë udhëhec halife muslimanëve. Pejgamberi sallallahu alaihi ja ka garantu xhenetin. Ka thonë që Omeri radiallahu ta'ala anhu duke jetu është pe xhenetlive. A ka përparësi, a ka sen më të madh se kjo. Pasaj kur e vlerëson pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot kur Omeri radiallahu ta'ala anhu ecë në këtë rrugë, do thot në këtë anë të rrugës, shejtani prej frigës ndaj tij, do thot edhe shejtani i tutet. Për shkak të personalitetit, për shkak do thot të takvallëkut, që e kishte i tutet edhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam del në rrugën tjetër, s'don mu taku me ta, me pas raport me ta, jo me shtim e gabu diçka. Ik pej tij. Megjithatë kur në momentet e vdekjes vëllezër të nderuar tregon djali i tij e ka pas në gjun, do thot në prehen, shtrim kokën e tij dhe ka thonë largom të qes kokën në dhe, në tokë. Ndoshta Allahu xhalla ualla më bën rahmet në mu edhe më mëshiron. Ka qenë modest, nuk ja ka marrë vetëm, më thonë unë po vdes, po atje te Zoti pres këtë begati dhe këtë, po ka qenë i thjesht. Ka qenë i thjesht, nuk ja ka majt vetës. Tregohet për një khalife tjetër, ka qenë Omer ibn Abdulazizi, edhe ky ka qenë pe khalifëve të drejt. Ka dëgju që djali i tij e ka bleni unaz 1000 dirham. Domthon parë të mëdha, e ka bleni unaz 1000 dirham. Kur e ka dëgju, me njëherë ka urdhru me bani shkrim, se nuk ka qenë aty nga ti, me bani shkrim, edhe mja quni selam me thonë qyre kam dëgju për ty se ke ble kështu një unaz me qikash. Në atë moment që e merë këtë letër pej meje, me marë atë unaz edhe me shit, edhe me që ato pare mi ushqy 1000 barka, dhe thotë 1000 dvarfën mi u dhanë buk, edhe me marë për veti një unaz 2 dirhem, edhe është mjaftueshme për ty. Kështu e ka eduku, e ka mësu vëllezër të nderuar ky khalife musliman me djalin e vet, mos me kanë nga ata të cilët e shpërndajnë pasurinë, edhe nëse është e fituar, do thot e vetja, mos me shpërnda do thot pa hesap, po me kanë nga ata të cilët e kujtojnë atë që është i varfën, ai që ka nevojë edhe me qenë solidar ndaj të tjerëve. Për arsye se vëllezër të nderuar, që kjo smundja e mburrjes
Lavdërimi të vetes e bën që njeri vërtet mos me u interesu për të tjerët, po mja ni vetëm për vetën e tij. Qysh me u kënaq vet, edhe qysh me jetu vet. Mos mu marr, mos me qenë do të thotë solidar, edhe mos me qenë nga ata të cilët kanë dert me e ndihmu dikon edhe me dalë ndihmë dikujt tjetër. Vëllezër të nderuar, të bëhemi nga ata të cilët vërtet mundohen veten e tyre me largu këtë ves, këtë cilësi, për arsye se njëri, që thot një prej ulemave, mundet me qenë edhe fukara i këput, po me pas vetë pëlqen, mja majt vetes të hoj. Domthonë nuk është gjithmonë vetëm te pasunia, nuk është vetëm nga njëri natyrën e tij në nçmimi vjen edhe ndukje. Ja mon vetes që është facer, që është do thot ma i hjeshëm se të tjerët, edhe shetmen, dhe kjo zakonisht ndodh tek adoleshentët apo njerëzit më të ri, mundohet me shit mend të tjerët. Domthonë çdo përparësi, çdo gjë që e ka njëri do thot që e sheh veten e tij që është përparësi, mundet me kanë sebeb që me arrit do thot në vetë pëlqim. Mundet me qenë edhe dituria, edhe i dishmi, mja majt vetes se unë i di, e të tjerët nuk di. Madje edhe ai që është të thot namazli, ai që është musliman i mirë, nuk duhet me i këshyr të tjerët me nënçmim edhe me përbuzje. Me thonë unë i fali 5 vakt namaz që ky s'din as çka është Zoti, as çka është kurrëone, çka kumri. Me kanë do thot nga ata të cilët për ulen dhe mundohen do thot me qenë modest në jetën e tyre të përditshme, pra mos me qenë kurrë një vepër, një përparësi të cilën e ke me qenë sebeb që ajo me të bë ty, me u hutu me vetveten tënde edhe me ti vetja në hoj. Lusim Allahun e Madhërisht me na bën nga ata që të vërtet e largojnë nga vetja e tyre këtë ves, edhe na bën Allahu xhalla ala nga ata të cilët drejtohen në rrugën e tij dhe udhëzohen në atë që është hajër edhe mirësi. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. محمد رسول الله. Në hutbën e sot me xhumas hoxha foli për vetëpëlqimin dhe kryelartësinë. Si duhet të jetë besimtari? Besimtari duhet të jetë sa më i thjesht i mundun, domethënë mos me hec me kryenartësi rrugës ka të shkon. A jemi të kujdesshëm që ta pastrojmë veten nga këto cilësi të cilat hoxha i përmendi gjatë hutbës së sotme? Elhamdulillah me ligjëratat e hoxhallorëve mundohemi sado pak që ato të na shpinë rrugë drejt, so e më të mirë. Modest, besimtarit i ka hije të jetë modest, sa më i thjesht. Alhamdulillah që kanë filluar edhe vllaznit me pa, domethënë këtë modestin, çush duhet me qenë, domethënë kryelartësia nuk të bjen kur gjë. Po edhe nëse besimtari ka cilësi më të mira se të tjerët, është më i mençur, më i devotshëm se besimtarë të tjerë, jep kjo drejt që ai ta dalloj veten e tij të mburret karshi të tjerëve? Jo, patjetër që jo. Do të thotë gjithë njësoj, edhe hoxha e ceku dhe me thonë hutbe, që duhet me qenë, ai që hyp nalt i shet vogël poshtë, për dhe këta dvogël, shohen ato si dvogël atje lartë. Pra gjithë janë njëjtë. Gjithë janë të njëjtë. Në hutbën e sot me xhumas hoxha foli për vetëpëlqimin dhe kryelartësinë. Si duhet të jetë besimtari? Pikës pare, selam aleikum, ju përshëndes. Alhamdulillah që hoxha ki zgjedh këtë temë, është temë shumë e qëllume. Besimtari duhet të jetë i devotshëm, duhet të jetë modest, duhet të jetë i sjellshëm dhe i mirësjellshëm, duhet të ketë cilësi virtyte të larta personale, të cilat do të reflektojnë edhe të tjerët në shoqërinë e tij, në rrethin e tij dhe në familjen e tij. Ato cilësi që duhet të ketë besimtari
janë vërtet vështira për të arritë, se janë cilësi të larta, po me një mund dhe një përpjekje të madhe, arrin gjatë jetës ti, gjatë kohës jetës ti mi përfitu dhe me... Mendoj se njerëzit e ligë, njerëzit e ult mburen dhe paraqiten si të lartë të tjerët, sa njerëzit e modest të thjesht, ata puna e tyre, vepra e tyre i ngrit. Ndërsa puna dhe vepra janë që shkruan dhe shënon të Allahu xhaleshanu. Fillimisht ju falenderoj për vizitën, pra mesazhi i hutbes është që njeriu, si thash në fillim, duhet ta kontrolloj veten e tij dhe t'i detektoj cilat janë ato zakonet e këqija dhe veset e këqija që ka. Ndërto ishte edhe kjo vetpëlqimi për cilën folëm, dhe vërtet besimtari nëse nuk e kontrollon veten e tij dhe nuk mundohet ta përmbajë veten e tij dhe bëhet pjesë e veseve dhe zakonet për ditëshmërisë së tij, puna e vetpëlqimit që nënkupton automatikisht edhe nënçmimin e të tjerëve edhe shikimin e të tjerëve me një sy nënçmues, e bën që ai vërtet shumë gjëra në jetën e tij të përditshme t'i gjykoj në formë jo të drejtë dhe të pretendoj për gjëra që janë të sakta, që në fakt nuk është ashtu. Edhe nga besimtarët të cilët intervistuam në këtë xhami pajton se besimtari duhet të jetë i thjeshtë dhe modest dhe të jetë i pastër nga ato cilësitë të cilat ju i përmendët hutbën e sotme, por si duhet të reagojmë kur shpesh herë besimtari mundohet të jetë i thjeshtë dhe modest, por rrethi i bën komplimente, i bën fjalë të mira që pastaj e bëjnë të ndjehet më i vetpëlqyer dhe më i ngritur se të tjerët. Po ky është faktikisht edhe problemi apo një nga qasjet apo dredhit nëpërmjet të cilës mundet njeriu që të sulmohet nga vetpëlqimi. Pra lavdërimit të tjerëve ndaj tij që ja bëjnë. Edhe kjo është pjesë, domthonë nëse i këshillojmë ne besimtarë që të ruhen nga vetpëlqimi, automatikisht forma e ruajtjes është që të ruhen nëse dikush i lavdron ata, që kjo mos bëhet sebeb që ata vërtet ta mendojnë se kanë mri diçka apo janë diçka. Po tjetë kjo vetëm një formë, siç ka thënë edhe Abu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu, kur është lavdëru nga njerëzit, ka thënë o Zoti im, mos i ngarko këta për këto fjalë që i thojnë, edhe më fal mua për ato gjërat që këta nuk i din për mu, edhe pra e ka bë këtë dua duke treguar se ajo çfarë ata dinë dhe çfarë ai di për veten e tij, domosdoshmë është diçka që nuk është në përputhje me as lavdërim dhe as ngritje që i bëhen atij. Pra në përgjithësi njeri mas mirë një veten e tij. Tjetër kush mundet me të livdu, po me ta livdu një cilësi apo atij e njeh veten e tij ku je, andaj duhet vazhdimisht gjërat të shikosh nga brendësia jote dhe veprimet të cilat i bën, e jo si të tjerët të shohin ty. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah.